Këtu në Tring, është gjithmonë kohë e duhur për super oferta. Ju dhurojmë decoder MyTring IPTV dhe modem wireless. Pastaj ju themi që keni 12 megabit për sekond shërbim dhe 120 kanale, duke filluar me 1599 lek në muaj. Kujdes, me Champions League të përfshirë, pas një kosto ekstra. Godit në shenjë dhe eja në Tring.